Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi sonte me një djalë, me një talent që realisht e kam gjetë në një fshat të Drenicës. Talenti i tij është mjaft i rrallë, por mund të themi që është edhe i ndaluar me ligj te ne. Amo a është talent? Është talent. Për çka bëhet fjalë, ta shohim në vazhdim. Rinard, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Rinard, mas pari, do ta servoj pijen. Faleminderit. Me nder qofsh. Pije vendore i kena këtu, nga Relaxi, Golden Eagle, sponsorin kryesor, general. Tash kjo pija di që ka pushtu krejt botën. E, ke ndëgju, garant. Rinard, gëzuar. Mirë se ke ardhur. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Rinard, e kemi pa dhe video që e bo shumë viral tu vozit makinë. Po. Që sa vozit? Do me thonë prej kur i kom pas 7 vjetë. Prej kur i pas 7 vjetë? Po. E tash sa vjetë i ki? Tash i kam 13. Tash 13? Po. A e di që është ndalu me ligj me vozit në këtë moshë? Po e di, amo, që më bo? Çka, Kam qef, shumë kam qef. E ki pasion, ha? Po. Shumë, ha? Shumë. Shumë pëlqen me vozit? Shumë, në ekstrem shumë. A i vozit gjitha kerret, apo bysh ndaj lloj? Gjitha. Mjetet tjera çka vozit? Si traktor, kerr, kamion. Që që kamion? Po. Kamion të madh? Po. Ti vetë e vozita? Po. Sigurt? Sigurt. Ja, garant rrej babi afër që? Ja. Këtë vetë? Këtë vetë. Që traktor edhe unë që të moshën tonë e kom vozit traktor. Po. Veç që baba e majke një shtagë, a din, rrike largë edhe theke, si ta bësh një gabim? Po. Po. O atë rrë që babi ty? Ja, mu jo. Jo, e. E ka kjo dëshirë me vozit? Prej kur jom kon vogël, i shihsha do video të i gra nëpër TikTok e nëpër rrjete sociale tjera. Tani ja ka nisë më m'hin qef vetë, a din, kisha qef, edhe një ditë e kom provu veç vetë, dhe me thonë, një kerr, e kom pas një gëldësh. Një gëldësh? Po, e kom pas ama atër ma mati edhe e të e provu, të e provu, tani. E qysh, a ja more, po mënej, a ja vije edhe kerrin babit kështu? Po, po. Do tinza? Po, tinza. Pa e ditë? Kjo kom punë edhe, a din çelësat i lejke në shpi. Në shpi. Tani, unë të e provu, të e provu. A nuk u tute kështu që po ban naj aksident apo Me thonë drejtën pak, po jam kon shumë e vogël edhe i vogël nuk kom di qa u tuta tani. S'ke di qa u tuta? Po. E mirë, hajde tregom tash qysh ja ke nis mas pari, mu mësu. A e dita cila është kopllunge ose kfaqilla që e themi na ose? Me thonë drejtën, herën e parë një orë e diçka kom bon, se e kom kqyrë një video, edhe më ka marrë kohë shumë, amo apet ja dola. A e mësove, do thot mas pari qysh truset kopllunge ose kfaqilla? Po, një herë e kom kqyrë krejt videon, tani e kom bo të e kthy, të e kthy, të e kthy edhe. Edhe ja nise? Po, edhe ja nisa. Prej cilit vend mas pari vozite, prej ku deri ku? Kom vozit nafta 20 metra. 20 metra? Po. A qysh ke përshkru atë adrenalinën, a ke farë Po, adrenalinën? di qysh tani, kur e nola, tani janë nisë qatë thmive ato në maholl, u, a din i kom gro kerret si i vogël, qështu. Po, këty, Po, kjo ritmeni, po, të ushit si bës. Si bës, a? E mirë, kerri dytë që ke vozit? Kerri dytë u konë pick-up. Pick-up? Po. Në cilën moshë? Në moshën prej 8 deri në 11. E kur e murë vesh babi që ti po vozit kerr? Ditën e tretë. Ditën e tretë? Po. A ti 3 ditë? 3 ditë, po. Një herë s'kom mujt, po. Ditën e parë i kom gra, do me thonë që atë që kom kqyrë videon. Po. Ditën e dytë s'kom mujt, ditën e tretë apet edhe ditën e tretë i thash babës, thash poja, edhe ai tu menu a din që e kam veç këtë, a din veç me dhezë. Tani kur ja nisa, tani e kom marrë këtë punë shumë me seriozitet, edhe normal edhe pak më ka mësu babi, a din mi mësoj këtë gjona. Ka ndihmu pak, a? Po. Çka ka mësu babi? Po për shembull, qysh mos më majt kerri për mas. Mi ka mësu do shenja, do i kom mësu vetë, kështu. E qysh nuk hec kerri për mas, hajde? Po për shembull, na qysh i thujna faqir, po kom lëmb, e koshnicë edhe si t'janë... Qysh i diti, s'ka Po, me e shkelëm faqillën edhe koshnicën. Po. Dejn faqillën dhe në shket, po, frenin. Edhe ja lëshojna ka pak e kopllungin, edhe ja nisëm, kur ja nis ka pak me dridh, ja lëshojna koshnicën edhe jepëm gaz edhe nuk hec për mas. Bravo. Dhe thot me fren dore se mon. Po, jo, pa fren dore, me fren të kamës. A pa fren dore hiç të tha? Po. E me fren dore për shembull kur e ki, për zamë e ki në përpjetë se kjerën. Me fren dore hiç kur të nalëm ose A din me nisë në përpjetë se kjerën Po, prej? po. Pa të shku për mrapa heq? Hiç pa më shku për mrapa. Qysh? Qashtu, qysh ta, e, Po, ki fren në dorës, tash kemi përdorur fren në dorës. Po, edhe kështu që maj. Edhe qashtu hiç pa fren dorës, a? Po, pa fren dorës. Po, vëllai. Bravo. Hajde edhe herë gëzuar, s'kam qare. E që tash çfarë kjere po vozit? Që tash e kam apet një pick-up o tjetër. A të ka nalë policia në herë? Po, vëlla, një, dy, tre herë, po. Ty të ka nalë e kësa? E, një herë më ka nalë, a kështu të shpia më ka nalë. A dënun? Po. Realisht po, do të më dënu se ligji që ashtu e thët, nuk e lejen. Po, a është talent? Është talent. A mendon që je talent? Po, mendoj që jam Pse mendon që je talent? Se diqysh me aq më ushtrej edhe mi gro me vozit një vetur, o tepër edhe në talent. Po, se, realisht 8 vjeçar, 7 vjeçar, as që guxon me kap timonin. Ai guxon me kap timonin, po më kështu në të aspektin, po. Amo e kum provu me jastaka. I kum qitë dy jastaka. Se më rrishe? Po, se E qysh më rrishe ka. Se ja veç krejt nalt, ja veç edhe jastoka këto ja veç shumë edhe Po. A kishe problem i mri kuplungin e frenën? Pak po. Pak po, a? Po, dej kum Si bo në gjithë që dhe tulla këtu me. Rinard, um, qa pasionin ty në të ardhmen, a do më marrë me vozitje për shembull, a Po. me do më bon ai garus në të ardhmen, a çka? Po, mendoj më bo një garos edhe unë edhe kam një pasion tjetër, ajo është futbolli. Futbolli? Po, që e du shumë. Dy pasione të shpejta i paske. Po. Edhe futbolli nuk kanë shpejt, edhe në vozitje shpejt. Po. E, unë kam qef në ditën e ardhshme, kështu, kur të rritna, kam qef më bo një garos, kështu me lu për Me makina? Po, me makina, për bo. Po, për shembull Formula 1. Po. Na e zbulojnë në Kosovë në formulë tjetër, s'dihet. Formula 17. Unë ku me di formula kam jetë me hi me pick-up. Me pick-up? Po. Mu shti me formula. Me formula më shty ti me pick-up? a? Po. Wow, për ideje. E qysh tash pick-upi me formula, s'pe kuptoj? Qashtu, mi di shumë, shumë, E shumë. qysh çka do të mi bë pick-upit për me bë gara me formula? Mund me Fillimisht. modifikua? Po. Qysh? Po, një herë e baj stage, dhe më thonë, shumica e din Çka është stage? Stage, A mund është pak në shpjegu kështu? I shqan ma shumë pesë kjerë. Pesë. Po. ah. Me qipa që po Po, thonë. edhe ecë ma shpejt kjerë. Po. Tani qështu, A duhet edhe amortizimin pak më rregullu se ai Po. thej sa më hi Po. shpejt tani praptohet. po. Çfarë amortizera do të më bo? E, Qysh i thirrën ata e din? jo, Jo? Jo. Na përpara thesh më gasni, e nuk e di a është ashtu aso. Yes. S'keni. ja. Shnosh. E cili kerr të pëlqen më shumë? Cila markë? Kerët, unë personalisht, Rinardi nuk i refuzoj hiq. Hiç se refuzoj asnjë. Hiq. Po jo, se me gol dysha ke nis, me pick-up po vazhdon. Po, Ke po. po shihet që më refuzuj jo, po. A ka ajo që e ki kështu ma pasion që më ha, wow, ta kisha Po. pas këto. Po. Cili? Audi Q8. Audi qytet. Po. Ma shumë të të pëlqen Audia? Ma shumë të. E, që ka Audia ma shumë për shembull se BMW ose Mercedesi që të pëlqen? Nuk e di, më duket diqysh, ma komod. Audia. Po, ma komfort. Këtu kerret që janë ma të shpejta për shembull Ferrari, Lamborghini këtu. E kisha zgjedh Ferrarin. Ferrarin. Po. Pse? Nuk e di. Unë diqysh ma Cili mendon që ma shpejta, Ferrari a Lamborghini? Ferrari. Ferrari. Po. Unë mendoj që Lamborghini, që veç veç më ka tek, po tham. Po, mu. Unë, jo që mu ka tek, po unë e di që... A e di të sigurt, ja? Po, Pse e di të sigurt? se e kum po. Ke po Ferrari? Po, Ferrari kështë një troli edhe kum po, po e kum po edhe me një video në TikTok, që e kam bo një garë. Atë Ferrari në jetë reale që e ke po, a veç e ke po, a mos edhe ke E, po, ato të në kushëri joni, e kena edhe ke vozita? E, jo, nuk më ka ra me vozit se që jam në mosh, amo kështë, po. Shyqyr që s'pas ke vozit, se thash kishe ke vozit ti Në Ferrari. në ardhme- E unë halo, thash Në ja, po la misionin këtë po dal jashtë. Në të ardhmen do të provojmë. Ferrari. Ferrari. Para me ja? Para teje. Okej, hani, inshallah. Para teje edhe para A më nësh më publiki. më tregu kur të vozit Ferrari më më thirr veç me harë me të kqyr ble. Po, Okej. Sigurt. sigurt. E a she ëndra ti? Po, Çfarë ëndra ishe? diqysh të i gro kjerë dhe Që që dhe ëndra ty gra kjerë të she? Po, de. Mos më, e që të që të jetë të bë fore. Valloj jo. Rinard, kallzëm drejt. Valloj edhe në drejt për të kallëzoj që... Edhe ëndra ti she ty bë ty gra kjerët. Po, të i gro kjerët. Shemë. E qysh, a prapë të është në herë onër? Ka i herë po, ka i herë. Sa i ke gra kerrit mas shumë të onër? Lloj në ondër i kum gra, lloj një 300 i kum gra. 300? A kështu një reale. Inshallah se shohin policia gjithë video, po po kallzoj. Ja bojna bip që atë. 168. Kuku. Edhe me video e kam. I ke gra një reale? 168. Po, di që unë voziti që 25 vjetë edhe halon 160 si kum gra kur. Nejse, në Gjermani po, zotë srenet, këtu s'kum guzu. Jo, në Kosovë edhe ato me diskatonët tem. Mi diskatoni? Me disk Klladarnice i kum gra 168. Drenicak. Bazi, hajde, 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 gëzuar, hajde, se pa shalizat, po, po më hecë muhabeti me ty goxha vazhdojë. Po, qa po thot Bobi? Bobi po thot mirë. Mirë pi pëlqen, a? Po. A ma qef ka... Ka marrë tinza, po... Kerrin a, pikopin? Po, pikopin. A ma qef ka me të lo mi gra traktorit, a kerrit? Kerrit. Pse? Nuk e di kerrit, po qef. Po, a keni kështu me traktor, a dini me... Jo, po, që atë këshëre që i shak kështu, ka një herë ma jepen. Po, a? Po. A e din krejt katuni, a? Krejt katuni e din. Prej që asoj video, e kanë ditë edhe kështu ma përpara, po prej që asoj videos... Dhe ti e din që e ki ndalune me vozit? Po. Ti e din që është realisht me ligj në Kosovë është e ndalune? Po. Po ty të shtin diçka mbrendshme, ki një pasion mbrendshme, po? Po shpirtnisht je i lidhë me vozitjen? Me mujtë tanë ditën, vish në kerr, vish të i gra, të i gra, të i gra. Tanë ditën? Po. Kështu në shkolla mësen? Po. Sigurt? Sigurt. A po të len kjo që ma ondra që e ki me vozit shumë, po të len me mësua? Po, po më len. Se unë e kam shpinë, dhe më thonë shumë përballë Shkollës. Shkollës. Edhe të afti sor të merë mollë për kerr, vizda le që shkrim drejtore dhe shë. Ti tha për ty kerri më i mirë, po më ty të pëlqen Audia më shumë ti. Po cila mendon që është kerri më shumë, më i mirë, cila markë e kerri është më e mira? Dhe më thonë për rinin tonë të ashte, Ty, jo, jo, i le për rinin. Ty që ata merr menja si shofer i ardhshëm i formulës 1, 2, 3, 5, 17, ose i pick-upit, cili mendon që është marka më e mirë e kerrit? Audia. Audia? Audia. Sigurt? Sigurt. E cila mendon që është marka më e dëpt? Nuk ka dëpt. S'ka markë dëpta? S'ka. Si... Ne, pa, ja, janë dhe kere pak ma dëpta. Ja, ja, s'ka dëpt, se tash ti krejt që të markat e kere pi qesin të reja dhe s'ka dëpt. Po, po fakt që pi qesin të reja, po qërë tash, ti po thua Audia, Audia s'krahasohet për shembull me, me kanë me krahasu. Me formulë. Ja, me formulë të në puna, po me një kerr pak ma të vogël, ose ma me Kijen për shembull. Nuk krahasohet, po edhe ato janë të mira. Po, po të mira, po, të më puna, se a di cili kerr është më i miri? Hmm. Jemi. Se po kesh? Po një kerri jem është më i miri. Jo, që është A di pse? Pse? Që është jemi. Po, dhe, që është ke shqiptar me në Si që kerri jem është më i miri. Po. Edhe, për të arsyes është jemi. Me pas koj huj, shko më i keq. Që tonë kemi pi në fund krejt. Po, vëlloj. Çka mendon mi thonë rinis për shembull moshatarëve të? Më mi thonë që realizoni ëndrrat e juve edhe mos i lëni ëndrra në gjystë, për shembull për një sen më të voglin, kështu që veç njëkni ëndrrat. Po, realisht rreth vozitjes. A guxon mi thonë që vozitni a mos vozitni? S'po di ja vëllai ose më. A po ju tham vozitni. Jo, vozitni veç. Jo, më ka mos vozitni. Jo, se ndalune e keni me ligj, zon policia lloj të këputin dënim. Dhe mirë ta bojnë. E po ta provu një herë, po... Po, a mendoj që shumë kush e ka këtë talent prej trive, a veç ti? Po, ne, jo veç ti, po, po flas kështu, je pak më i veçantë. Muj me thonë që për një rrethin që janë gjoni, jam më i veçantë. Sa e, e rrethin? Drenicë, komplet, a ma pak? Skënderaj? Skënderaj. Skënderaj. Dren, Skënderaj, Skënderaj apet. Po thu që jam i veçantë. veçantë. Jam i veçantë. Po kështu komplet në Kosovë, shka ta më mënja? A ka edhe kësi talenta? Ka talenta. E pse e qun për shembull talent punën tonë? Vozitje. Për shembull edhe unë vozitje, vozitje edhe që kamermanat e krejt vozitje. Po, amo kamermanat vozitin, po ju i keni leje, të unë pa leje ajo talent. Do thot na e kena kry shkollën e herë, e na po. mësu me vozit. Po. Na ka mësu dikush. Po, që shë. E ti vetë e ke nis. Po. Se unë me ditë me shënu parë simtori, që ashtu i bjene. Që ashtu i bjene? Po. E mirë, a më vozit ma mirë ti a Bobi? Po valloj Bobi thet për mu, unë e tham për Bobin, a di pse më nej për Bobin? Hmm. Se unë e kam pasion, ai u mësu. Po ai u mësu, fakt. Ai di rregullat. Ai di rregullat për më, u, harrova. Po i di. Sigurt? Sigurt. Shenjat i di krejta? Po, 90% i di. A i ke mësu kështu, po mënej vetvetiu, apo që? I kom mësu, i kam dy libra në shpi. Krejt, i ke mësu shenjat vete? Po, po i kom mësu krejt. Po. Rinald, ça ki me thonë për fund? Unë për fund, desha me ju thonë edhe njëherë, ju baj thirrje jo veç fëmijëve, po tonëve, plotësoni ëndrrat e juve mos i leni në gjysë për një sen më të voglin. E cila është ëndrra e Rinardit? Ëndrra e Rinardit është, do më thonë, i kam unë dy ëndrra, po njënën, që tash jam tu e vazhdu futbollin. Futboll je tu ushtru po, dikuna? Po, jam në KF Rënik. Që në Feronikë? Në KF Rënik. A, në KF Rënik. Aha. Po. E, cili futbollist të pëlqen më shumë? Ronaldo. Ronaldo? Sigurt? 1 milion%. Pse të pëlqen Ronaldo? Nuk e di, më pëlqen që ashtu. A mendon që Ronaldo është talenti më i mirë në futboll? Po. Talent? Talenti më i mirë në futboll, mendoj që o Ronaldo, që tash për që tash për folëm. A je i sigurt? 1 milion%. Unë e mendoj të kundërtën. Mo bro mos më thuj që Messi. Jo, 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 s'po tha Messi. Jo, ama edhe unë jam tifoz i Ronaldos. Po. Po mendoj që Messi ka qenë më talent se Ronaldo ose lojtar tjerë, por Ronaldo ka tregu që me punë mrrin shumë lart. Po. Edhe Ronaldo ka mrri me punë, mendoj kështu. Ndoshta kam gabim, po. tash me si në futboll, dhe me jam unë trajner i futbollit, edhe i di gjërat. Po ka punu shumë, ai i vetmi lojtar që punon 2 orë mas orarit edhe 2 orë para orarit. Po. Në ushtrime, a është kështu? Kështu. Po qëta ceka se është shumë frymëzim për të rritur me konë Ronaldo. Djem nëse doni me bo futbollista, punoni 2 orë para ushtrimeve dhe 2 orë mas ushtrimeve. Po, 2 orë në ushtrime. A ma qef e dën futbollin, a ma qef ki mu bon të ardhmen futbollist, me tha Rinaldi futbollist, apo vozic? Valla, më kanë zonë ngusht. Jo ngusht, s'kum thotë që zënë në pak. Që tani? Ma shumë kam qef më thot dikush o bo Rinaldi shofer. Shofer, a? Po. Urime prej sodit. Shofer, futbollin leje si pasion, Po. e shofer kraj. Veç te këtena 18 vjeçar, ruju, ki kujdes. Atëherë, shiku së ndëruar, ishum me Rinardin, pra thamë edhe herë, na e dim dhe ju besoj që e dini që me ligj është ndalume që në moshën e tij të vozitit, po ky ka një talent që ja ka dhënë lumi Zot dhe mund me thonë që është bash talent. Kaq kem për sonte, atëherë mirupafshim.